Pas shpalljes së vendimit për përjashtimin e Klodianit nga shtëpia e Big Brother, tensioni rritet ndërmjet banorëve. Atmosfera e pasigurisë përfshin çdo cep të shtëpisë, duke shtuar intrigë në rrjedhën e lojës. Ndërsa specifikohet se asnjë banor nuk ka të drejtë të ofendojë tjetrin dhe se dhuna nuk duhet të tolerohet, rëndësia e rregullave dhe respektit bëhet shumë e qartë. Banorët e shtëpisë së Big Brother do ballafaqohen me sfidat morale dhe do ndihen të detyruar të reflektojnë mbi sjelljet e tyre. Vendimi për përjashtimin shërben si një sinjal i fuqishëm se normat e sjelljes janë të pashmangshme dhe se çdo shkelje do përballet me pasojat e veta. Kjo ngjarje e papritur do shpërthejë në diskutime të ashpra dhe analiza të thellësa mbi etikën dhe rregullat e shtëpisë. Shikuesit do presin me padurim për të parë se si banorët e tjerë do reagojnë ndaj këtij vendimi dhe se çfarë ndryshimesh do sjellë ky moment në dinamikën e shtëpisë së Big Brother. Çështjet e moralit dhe respektit do bëhen pikë e fokusit, duke hapur rrugën për zhvillime emocionuese dhe konflikte në ditët në vijim. Ndërkohë, organizatorët e lojës do jenë nën presion për të menaxhuar pasojat e vendimit të tyre dhe për të siguruar që rregullat të respektohen pa kompromis.